Fermerët e fushës së Maliqit zën vendin e parë për sa i përket prodhimit të qepës. Në fushën e Maliqit janë më shumë se 800 hektar të mbjella me qep, ndërkohë që prodhimi është 40.000 ton, prodhimi cili është shitur i gjithi. Por ndryshe nga çdo sezon tjetër, këtë vit kilogrami i qepës po shitet gati 3 herë më shtrenjtë, me një çmim që shkon deri në 170 lekë në tezgat e Tiranës. E gjitha kjo, shpjegon Astrid Xhangoli, një nga fermerët e fushës së Maliqit që ka mbjell 15 hektar me qep, vjen për shkak të kërkesës së tregut rajonal. Pati munges tregu dhe në Ballkan dhe në Evropë, dhe erdhi ky çmim kaq i lartë nga mungesa e tregut. Kjo do thotë se ju keni eksportuar qep? Po, kemi eksportuar Maqedoni dhe Kosovë. Kjo ndodhë për herë të parë kështu këtë vit? Për herë të parë ka ndodhur me këtë çmim kaq të lartë. Edhe për specialistin Arben Dulelari, faktori kryesor i shitjes së qepës këtë vit me një çmim që nuk është parë në tregun vendas, ka të bëjë me kërkesat në rritje të tregut të huaj. Këtë vit kërkesat të erdhën në rritje, sidomos periudhën e fundit të dimrit dhe muajve të parë të pranverës, sepse pati kërkesa nga tregu jashtëm, si kryesisht nga Kosova dhe Maqedonia, dhe kanë tërhequr me çmimin shumë mirë të levendishëm për fermerët. Sot, sipas tregtarëve, në treg mbizotëron qepa e importit pasi prodhimi vendas ka mbaruar. Kilogrami i qepës së that me shumicë blihet 130 lekë dhe në fund për konsumatorët del me një çmim mesatarisht 20 lekë më shtrenjtë.